Një grup banorësh protestuan këtë të martë para bashkisë së Durrësit, duke e kërkuar me insistim të takojnë kryetaren e bashkisë Emiliana Sakom. Protesta u shoqërua me tension, pasi protestuesit u ndaluan të hyjnë në ambientet e bashkisë. Ndërkohë në gatishmëri qëndroi policia dhe autoambulanca. Në protest, morën pjesë dy kategori, familjet e dëmtuara nga tërmeti, të cilat prej 10 muajsh nuk marrin bonusin e qiras, si dhe familjet e pastreha të komunitetit rom e egjiptian. Pa bonus, po paguajmë qira nga 300.000 lek, nga 400.000 lek, pronarë të shpive që jemi me qira, po na zbojnë nga shpia, sepse s'kemi mundësi ekonomike që të përballojmë jetesën. Ata u pritën në takim nga nën kryetari bashkisë, i cili u premtoi zgjidhjes së shpejti. E marta javës së ardhshme do t'i gjejë sërish para bashkisë, nëse premtimi dhënë sot nuk përmbushet, kanë paralajmëruar protestuesit. Në total, janë 2500 familje të dëmtuara nga tërmeti që u është ndërprerë bonus i qiras dhe 100 familje rome e egjiptianit pastreha.